Nuk kam ndaj kontakt. I qasina? Nuk kam dhe me thonë ndaj kontakt me to. E kum po që ka punu, ka ec, ka po kongë të mira. E di që u ndopi lejlit që jam shkute dhe unë, po kontakt s'kam. Po është djali mirë, është djali respektu shumë, e ko një familje shumë të mirë, është djali mirë shumë. Mirë, ndërkohë përveç se po flasim për bashkëpunimet edhe këtë to që a e mbo, je ndër artistet e vetëm që ke pas bashkëpunim me Unikatilin. Herën e kalume kur ke qenë në ndrimin natës, kemi folë pa ka shumë se si karë deri të bashkëpunimi me të. Po, a ka qenë një vështirë me marë një po prej Unikatilit ose prej Vitorit duke pas parasysh se sa hermetik është ai edhe si është një izolum i nga krejt bota showbizit vendorë teme? Sa i përket temës të Unikatilit, e kam pas ondër, se mu nuk më vjen mare me pranu, edhe kur t'i bëj 40 vjetë, 50 vjetë nësë jam artist halo, të apë e pranoj se e kam pas ondër, edhe Unikatilit veç që më ka pason që prit, ki durim. E momentin që më ka thonë ki durim, ka qena e pjesa tjetër që so jam besnik unë ndaj asoj pritjes, Si ka qenë? Si matët besnikria ndaj kritikës? Besnikria, jo besnikri me thonë, po edhe s'jam bo shumë me repera tjerë, nuk më posë feature me repera tjerë. A ka qenë kusht? Jo, asnjëherë. Po, do me thonë Unikatili, pjas ty në tiparët dveta, të e morën parasysh, që Unikatili ka bo shumë pak kongë, bishme këtatë grupit vetë. Po, e vërtet. Edhe unë kam qenë, do me thonë, një artist shumë i ri, praj me më thonë po, e ka besu punën tem, ja kom ka zu punën tem. Edhe jo më falenderu shumë edhe ndaj ti, e kemi bo një kongë të mirë. Ma shumë e këmë bo kongën me to për me metë një histori. Po, e përmendit që e këmë... Me të mëziku, në vitin që ka që ka që ka që ka posë një kongë me Unikatilin.